kemi plot probleme dhe ne. Jo se në Partinë Socialiste nuk ka njerëz që tjetër të thonë në sy dhe tjetër të bëjnë mbas kurizit, asë këtë nuk e them dot. I kam njohur dhe vetë të tillë të paudhë, madje aq të paudhë, sa cili do të habite, po të tregoja se çfarë më thoshin në sy, dhe se çfarë më bënin pas shpine. Dhe kur kanë arritur të ngjiten, po jo vetëm të ngjiten, po edhe të më ngjiten, edhe mua tu, ku si do qoftë është lartë, merri me mend se sa nga këta ka më poshtë. Kush ka këtu në këtë parti llogari për dhënë, për korrupsion? E ka adresën Tespak. Tespak. Ritranspertova këtë edhe një herë të sikur para syve sepse shpreh në mënyrë më të përqendruar thelbin e justifikimin të ndryshimeve, por ndoshta dhe këtë klimën që ka hyrë tani në Partinë Socialiste që po pritet një si e tha si përpara në fakt, ta Partia Socialiste do po rishpik vetveten, do ta rishpik vetveten. Në fakt kjo është teza që ajo e lançoi në fillim të kongresit dhe pastaj sigurisht e elaboroi qëre gjatë e propunoi edhe Rama. Por temën e dytë, të kthehemi sonë kam titulluar, ora pse është e pa fat Ministria e Brendshme? Duhet shkosh në ministri për shkak mua personalisht, më sa kuptoj. Pa lënë balla e mori me shumë energji këtë drejtimin e kësaj ministrie. Dhe pa dhe goxha goditje, kishte çik një trafik më të mirë. Nuk e di, perceptimi im është që kapesh njerëz u bë metamorfoza 1 2 3. Do kishte operacionalitet Ministria e Brendshme. Ne kemi thënë fjalë njëra për vizibiliteti, për dukshmërinë, për operacionet dukshme. Dikush e do ballën, dikush se do, dikush e urren, dikush e vlerëson, por unë e shoh në mënyrë të për shumë e lufta kundër spacatorëve vitin e për shkolla ka qenë shumë shumë interesante, nuk ishte bërë asnjëra aq e fortë. Tempulli. Pse? Po, folat. Tempulli, po të Tempulli, ja. Po, operacion. Tani, ora kjo është ministria mallkuar, Enida apo është ka një historikë ministria. Çfarë do të bësh aty ti? Erë të vonë ha. Ajo Ministria e Mbrojtjes ka e pikërisht, pra aty duhet të dila, ka një, ka historinë e vetë, ka gjithmonë të dhimshme. Samir Tahiri. E, po, e ka dhimshme se e ka o me kokë, o me burgë. Dhe po shohim edhe të tjerë që po bëjnë pikërisht që kanë qënë ke kjo Ministria e Mbrojtjes me pasarel tani së fund me ke spaku. Pra ka një kalvar e curish mallkimit, ta quajmë kështu. Por është ministri kyçe. Efektivisht është ministri që për një vend si ne, një vend i cili mbas 90-të u gjunjëzua para trafiqeve, para të gjithë llojeve të mekanizmave pastrimit paras, sepse ajo kontrollon policët, janë pjesë e strukturave që me metamorfozat po e shohim që janë shumë të përfshirë, jo të gjithë, por një pjesë e konsiderueshme e tyre, kuptohet që kjo ministri ka nën kontroll gjithë segmentin e parandalimit të veprave penale, para funksionin para penal, parandalus. Dhe është e mallkuar sepse çdo lloj peshe me impakt publik, të çdo lloj ngjarje që pastaj merr dimensione, dhe ke neve kemi pafund, ministrat janë ato që i kputet koka në kuptim metaforik. Më mund zotin Balla personalisht çuditërisht për simpati apo për antipati e shija si një person që e kish pasion ta bënte këtë. Dhe e shprehte. Ndryshe nga gjithë të tjerët ose më sakt edhe Samir Tahiri e ka patur. Edhe ai por fatkeqësisht është një nga ministrat që postonte 3 deri në 4 lajme në ditë në faqen e tij. Dhe e mbante shumë të azhurnuar këtë pjesë. Kjo ishte pjesë e teprimit të tij si ministër, domethënë që për çdo gjë po të mirë, unë po them çfarë. Le të flasim për atë që është syri. Po bëj edhe un po bëj një komentim mbi atë që ti po thua. Është syri dhe në syrin tim. Si mos e komento atë që un them. Unë them për të shkuar deri diku. Ai për nidën, okay, dakor. Jo, thjesht për çuar kjo. Ideja është kjo, un personalisht e shoh televizje pak jashtë çdo lloj parashikimi dhe çuditërisht shumë e papritur, por
Duke qenë ajo ministri që së shpejti lidhet me të gjitha këto që janë tek metamorfozat, unë mendoj që ndoshta këtu jam edhe dakord me Andojnën. Ballën e ka hequr nga një val që mund të vi. Ta bëri në lidhje me metamorfozat. Okej, do të thani ideja shko, edhe kam këtë pyetje për ty dhe pastaj bëj një për Andojnën. Tani, Tavlan Balla është një politikan karriere. Po. I akuzuar nga opozita shumë herë, tash se dhe bire, thuaj që ne duam një qeveri teknike, sepse juve vidin zjedhjet, ju qeveria, se qesh? Për qesh, sepse kërkoj qeveri teknike, kur nuk kanë kushtet dhe fatoj që janë dhe votat e themi, për kjo është njësori tjetër. Ta një të një, do më fude në mëndet të një shkëtërane, lypa ka faqin e zes, po slepa gjohë. Dakord, në fakt i provoj se provoj këtë që ishte reforma zgjedhore, po gjithsesi. Se këtu duhet datë tani ke ministri i ri, ke shumë njerëz të vënë filluan të investigojnë se kush ishte ky Ervin Hoxha. Ervin Hoxha është një teknician. Po. Vjen nga shkollë turke, gjermane, është operacional dhe tani ky sigurisht e vendos partitë, do ta vendosë Partia Socialiste si ministër të pranshëm. Nuk mund të japësh atë ngarkesa politike, për një nga kesë e madhe politike që ka Berisha me Tavlan Balla, nëse dhe fakti që a ishë akuzusi kërësor, që a i sot është në arrest shpije. Pra, do hënë, antagonizmi... Janë dhe personalit sa gjëra shumë fort. Absolutisht. E gjykon të janë duhena që do thënë kë ministri Ervin Hoxha që zëvëndëson Tavlan Ballën është në të bajtë të presion? Që ka ministria e mallkuar e brendshme si mbas asaj që thotë. Unë e njoh personalisht Osamir Ervinin, Hoxhën, e njoh që në kohën kur ai ka qenë në policinë e qarkullimit rrugor, vetëm pak metra larg godinës ku ne kemi studion, dhe në fakt jam e bindur që Ervini vetëm nuk e ka ditur që do të marrë postën e ministrit, mund ta ketë marrë vesh në ditët e fundit, le të themi, nuk po them orë dhe ditë të fundit. Si kandidat për ministri brendshëm, si nuk falet që mos e marrë vesh ai këtë gjë. Po shiko, do të marrë vesh çdo gjë që, ha? Po tani, siç nuk kanë marrë vesh ministrat arsyet për cilat kanë ikur, a Servini nuk besoj se do jetë vënë në dieni për arsyet pse duhet të jetë në atë post. Okej. Okay. Logjik. Jo, janë argumente janë ndryshme. Ai që duhet të ikë s'do ta marrë vesh, ai që duhet të vijë duhet të marrë vesh. Duhet të jetë gati. Ai, okay, ai që vjen. Ai që vjen merr vesh se kush vija kushe, po jo, ai që vjen zhei në rastin konkret që flasë, merr vesh se kush e vendos. Se kush e propozon. Unë kam bindjen që ai ka ditur. Me jetë, nuk ka kohë për debat. Është debat. Profesor Ervini mbas mund të ketë pak kushtim. Një kandidat për ministrin brendshëm nuk mund ta marrë. Se ditë fare pra se ne e kemi mik, domethënë ai nuk e ka ditur. Ervini Hoxha është propozim i Tavlan Ballës. Për ministrën brendshëm. Pra ishte propozuar kryeministri Rama nga Tavlan Balla. Duke qenë se ishte në krye të KMT-s, për post fakti domthonë që vetë eksperjenca ose CV-ja e tij është shumë e pasur dhe ka punuar në disa sektorë kyç të policisë së shtetit, që të shërbimi provës. Pra Tavlan Balla e ka ditur që do i largohet. Tavlan Balla në dinin time nuk nuk ka dashur fare të bëhet ministri i brendshëm. Në këta e kam informacion, që në kryet herës. Ok, po remit me... Dhe ajo që di unë aktualisht, është do në që Rama i ka propozuar për të bërë komisar politik në një rreth të njohur të veriut, për zgjedhjet e ardhshme, pra për drejtuarat atë qark. Pra që do thotë janë thjesht të vizit? Po. Dhe i prap nga fjeri, nga lushë? Po, dhe i nga fjeri, po. Dhe i prap të vizit, po. Por dhe këtë, le themi, propozim të Ramës, i cili ja ka vënë si një lloj detyrimi, prap Tavlan Balla, në gjenin time, nuk është se e ka marrë me shumë, le themi, pozitivitet. Ose... Po pse theti që e ka propozuar kjo e vejnë hoqën, të një, se... E para se kështë... Në bëjnë një fabula e befasis. Kështë... Ta po, interpretojnë aty, bëjnë s'ku e digjën për e të parë, ora e të kupton? Sepse, do të thënë, bëjnë sikur u befasuar. Dijo, e që bëga dhe sigur befason, që se di që ka kamera momente durë. Zhej, disa fityra aty janë vërtet e dëgjojnë në atë qast. Nuk ka, Bea, nuk po, është... Këtë thot që datësën e besojnë, se është okay, njësër. Okej, për rastin konkret, shiko, tani në një emision të biku 2-3 avë
një muaj para kam bërë një deklaratë që kam thënë vetëm në vend të Taulant Ballës doja të isha me të gjithë ato që bën sepse dhe në fakt shiko në drejtimin e tij janë bër un kam pas dy raste të mia personale që më zhdash të takoj dhe më ka zgjidh punë, po me disa çështje të mia, po është të mos harojmë që do të thënë erdhi lëvizi Çuçi dhe pastaj erdhi Balla. Pse këtu unë shikoj diçka tjetër që aty vërtet çka na kërkon Europa? Kërkon të shtohet lufta kundër korrupsionit, të shtohet lufta kundër atyre për të futur gjithmonë një lojtar të freskët. Shikojeni si trajneri. Ai është trajner që nuk ka humbur ndeshje. Kush? Domethënë kryeministri. Aha. Deri tani nuk ka humbur ndonjë ndeshje. Pra zëvendësimet që bën me lojtarët është pra ka zëvendësuar një sulmues thotë. Po ka futur një më të freskët për ta çuar dikë të luaj libero pa tutje. Ka vënë sulmues në këtë rast, që ta lozni me fushën. Po, por nuk kam ngarkesën politike, se kjo është diferenca. Dhe jo, jo, ka shumë diferencë. Pse të dëgjojmë profesorin, profesor? Fakt, të pëlqen të thrasin profesor? Të pëlqen. Mos të pëlqen, se ti je kaq rinor, kaq sportiv. Dhe profesor gjithmonë të rrisin moshën, po më thonë profesor mos të pëlqen. Mbi 70 vjeç. Okej, Ervin. Po. Thrasim Ervin atëherë. Shumë gjetar ton ekspert, po edhe ekspert në kap shumë punë. E pra. Se më marrin telefon dhe hajde se ka ndodhur një ngjarje, bëj një ekspertim privat, ndërkohë që ne diplomojmë ekspertët, po si me ekspert vet. Okej. Si e do? Aq. Ervin. I ftuar në panel. Ja, më i ftuar ti. Tani, lutem. Tani. Gatë çum ka thënë se unë nuk kam pas kontakte këtë ditë, drejt për drejt me ministrin e ri që është propozuar. Shquar mëngjes, ka shkuar poshtë, ka kërkuar administratorit një dhomë që ta ka si palestër aty, se ky bën merret me se e ka për shkak të shkollës si ka bërë edhe disiplinës si ka pasur për veten. Po si merr edhe palestër. Po dëgjoj pas si ka qen tani, që të themi që nuk ka ditur Ozhi, s'ka ditur asgjë fare. S'ka ditur gjë, s'ka ditur. S'ka ditur gjë. Ka vajt në palestër dhe mbas 10 minutë që ka filluar nxemjen e ka marrë telefon familja, ka thënë hajde lasë për ministrin Brendshëm. Është çuar, ka mbyllur palestër, ka ikë lart. Në pallat ku e ka shpinë aty, se diku e ka, e ka vajt lart. Tani prit, më fal një sekond. Ky kishte ditë gjithoshe, ora kanë filluar pyesin shumë për mua. Si flet, se është një jargon shumë tip ai policës, si më profesor, policës. Jo, jo, ishte shqetësuar pse po pyesit. Por duhet të ndiçka, që ta nis nga fillim. E para ai që në moshën 13 vjeç ka ikë nga shtëpia. Ka bërë një nga shkollat më të vështira dhe më sfiduese, shkollën e mesme ushtarake në Turqi, që shumë pak ja dalin të dalin shkëlqyer si ai. Më pas shkon dhe bën shkollën në Gjermani për oficer ushtrie. Po. E lexova biografin. Ajo që nuk dihet nga mediat është që në pllakatin e madh të shkollës është emri i vetëm i gdhëndur në mermer, emri i tij si studenti më i mirë shkëlqyer i huaj. Këto janë veti që ai ka si ekspert, si teknicien, dhe si teknokrat, dhe kur ka ardhur në Shqipëri dhe pastaj iku prapë në Gjermani dhe bëri një nga masat që s'e ka bërë askush. Në shkollat më të mira gjermane, elitare, policore, akademinë policore të drejtimit strategjik policor. Nuk e ka bërë asnjë këtë lloj shkollimi. Dhe kur e takoja her pas here që ka qenë në punë policinë atko, më thënë Birka ka sjell një Rambo. Pse ka shteti këtë që të lëviz gjithkohon nga dëshmitarët, te Interpoli, te kjo, etj. Atë po i them Karamuços, me këto më fal Karamuços, këto shpjegime të gjitha se patëm që par një i bie që është zëvendësuar ka sjell jo një super lojtar, ka sjell një Rambo. Aq vështirë, pra, kjo na paralajmëron siç lexojmë ato këto Karamuços që do ket ndeshje të llaktarshme. Prandaj duhet një njerëz gjatë gjithsaj kohë. Një kajzer aty. Një njerëz gjatë gjithsaj kohë. E që ka shfaqur integritet, dhe ka qenë në poste që ku ata që kanë qenë para ose mbas ti, o kanë ikur për prokurori në Burg, o kanë ikur të përfolur për korrupsion, i vetmi që nuk është përmendur kur për korrupsion. Pra, i është vlerësuar shumë integriteti sepse ky ka ardhur me emision shumë të madh aty. Po sikur ti sa unë luftoi korrupsionin në rrënj në policinë e shtetit. Sikur ti sa unë, një profesor i opozitës do thoa dëgjoj. Gjitha këto tipare që ka zotria, okej, shumë mirë, më bën mirë që një djalosh shqiptar është gdhëndur aty ke muri, pas e gjitha ekspertizë, ka që shumë është një Rambo, si që thotë lërdi, po nga nga tjetër, kjo Rambo, ka një garancina i mbronë zjedhet, apo se mos është kjo
Shiko. Se tani kjo ministria, kjo kam kjo të ministria pa fat. Pra që garanci je për kjo? Kjo nuk është përzier me sa kam unë informacion. Është teknik, apo do është ki teknik që do shëndrojnë dhe politik? Atere, këtë nuk e dita japë. Versionin e zyrta dhe pra që ka projektuar Edi Rama, jo vetëm kryeministri, jo vetëm për rasin e Ervin Hoxhës, po edhe për 2000 të tjerë dhe që ministra më do vinë shtatorë që janë të rinjë nuk i njojnë farë. Tani, problemi që ndronë këtu... Apsë do vinë ministra të tjerë në shtatorë? Po, këshu flitet. Tani, problemi është këtu... Të gjemë në cishme bësë kur kalonë shpejtë. Unë përcjet, qëfar flitet, se unë s'jam... Shiko, të isha një jetë, të bëja pjesë jetë në politikë ishe një gjë. Unë jam një jetë në time ku i ka vetëm gëzhoja, gjakë, copatruri, në murë të ngjitur, atyre, atyre. Më falni për... Se sështë edhe orari. Nuk është orari. Po, tani, qa flitet? Flitet që ka prapë. Ka prapë. Këtë tjerë? Po, po. Kryeministri Rama do të aqoj vëndin në zjedhe me një qeveri me ftyra të re. Totalisht re. Realisht kjo është një teknikë. Kjo është një gjë shumë e mirë, flas tani për Vin Hoxhën prap, për ministrin e propozuar, pse? Sepse na bën të mirë të gjithë neve teknokratve. Pra, ne tek ai shikojmë vlerat që kemi të gjithë, sepse ne ministrat i kemi parë politikanë të mëdhenj, që s'kan punuar ditë në administratë. Nuk din të hapin kompjuterin akoma, dhe librezën e tyre kanë shënuar ministrë ditë në parë punës. Ashtë. Kurse, ka dy avantajët të mëdharë, Vin Hoxha. E para, ministri Brëndshëm i ri që nuk të ta gënjej do vartësi vetë. Sa i njef terenin, a i shëritur në të tëra, shgritur gradualisht. Nga më i vogli, dhe e rritë të më i madhë. E dyta ka qenë një eminent zgri në kabinetet kryesore. Êshtë bërë nami për kur ka filluar dëtyrën, se nuk donin ta mërnin në atë kohë. Administratat e më pashme në kabinetin e drejtorit përgjithshëm Ahmet Prenci. U ka qenë për dëtës kabinetit. Ka ardhë vetë ambasadori Gjermani, këtë thënë, a jenin vete? Ky është aset. Si ka mundësi ju i bëni nazë një... Ajo që ndodhë sot, me këto CV të famshme të këtyre. Që a i është një investim totalisht i partnerve tanë më serios, Europianë, si që janë Gjermanët. E kanë duar të rokitur përpozimin e ti, Zhej, se kjo është interesante, edhe në kancelaritë aty në Gjermani. Shoklase ka drejtusin e madhë të policisë të Bavarisë, pra ka lidhet i jashtëzakonshme. Në gjdo tavolin ku është ullur për të folur për rendin dhe sigurin publik në Gjermani, është përmëndur e emri ti, ku është filani. Pra është njëri që i ka rezistuar kohës me një opinion të jashtëzakonshëm nga partnerët. Pra patë si mendime super pozitive, pra. Mersisht, edhe i ka akoma, kjo është mërë. Pra, këto më falë. Dyftyrësha duhet shqetsojnë. Pra, hetimi tatimor, më falë. Pjesë e listës mbyllur të demokratëve. Hetimi tatimor. Hetimi tatimor. I këmëtoja. Disa nga këto institucione ku ekspozohen dhe korupcionit. Nuk e kanë qeduar këtë njëri. Kanë gjelur i njëri. Dhe kjo ka qenë një nga elementët, mesajët që i ka vajtë Redi Ramës dhe i kanë thënë, kërë është një statur shumë seriose dhe bënë për ministrë. Kërë, janë dhe akorë, kërë mund t'ishte detojë përgjishme policisë, për shumë, fuqishëm, kërë Ramë, bërë këtë thotë lërë. I ka kaluar këtë statë? Por, ministrë, ministrë të të qikë politika, po i që? Vitët e fundit ka qenë më shumë në kabinetet politike, jo në kabinetet e policisë shtetë. Jo pra, pra është forësuar e qikë ndryshë. Jo, duhet bëjë një krasim. Në fakt, eksperimentin me teknikë dhe mendoj që në shtator do të kemi prapë revizje, e ka përjetuar me erët paranesh në kohë kriza shumë të thella eksistenciale politike Italia. Italia ka bërë regullisht. Italia, dhe ka bërë, aska 15 vjetë që e ka bërë, me qeverin e teknikëve. Me bankjere, bërë të gjithonë. Me qeverin e teknikëve, po teknikë, të gjithë teknicien, emrat, integriteti absolut e tjere tjere, edhe Grishia, me krizën e vetë të famshme, krizë me gjithë dhunën që përmbanë të mbrënda vetës. Mirë po, na fatë gjatë, kam dështuar. Pse? Sepse teknikët e mirë, fatë kejtësisht, për teknikët shumë të mirë, si që është zotria, nuk e rrinë do të mbajnë atë që është pesha e presionit politikë. Dhe një rast të tilë ne e kemi, duam apo nuk duam të zotit Sander Leshi, në mos ga bëham. Që ishte një ushtarak, me një integritet, me një njeri që kishte një karierë në rangje të fushësve dhe njifte, mund të themi. Por, para 15 vjetës, kjo njeri është projektuar për qënë shefi shtabit përgjishën të ushtrisë. Pikërisht. Për para 5 vjetës, kjo njeri është projektuar për qënë drejtori përgjishën policisë shtetit. I ka të kaluar e këto faza. Problemi është, sot ka filluar një gjeluzi nga disa prej politikanëve të lartë, që është ky nga doli ky. Se këta nuk duan, këta senatorët, nuk duan të dali njëri që një pun që e bëjnë vetëm ta, mos e bëja s'kusht tjetër. Në fakt, punën e vërtet e kanë bërë gjithmonë këta. Pikërish pra, e kabinetet. Dhe këtu është problemi, sa do të ndikoj politikisht
të vinë. Qasja të ta individ gashtë teknikë. Kjo është shkirësia dhe kulibri. Do thuash këtë, se situata është kjo. Masa do në marë këshu e tjere tjere, da i vetëm dhe gjonë politikani. Pra që do thot, jemi në një krizë. Që e fith nga këta dhe e thot në media, dhe thua sa e prati duke, jo, është ta i tjetër mbraba. Dhe një nga këta është Ervin Hoxha. Ervin, kjo figure e këti, mund të themi që jemi në një krizë të nivelit të kriminalitetit, kash të lartë, kash depërtus, kash të kapilarizuar në sistemin tonë, që vetëm një njeri që e njefë në gjitha detajet e veta mund tjetë në gjendje ta zhbëj, por kjo ka pasoja politike? Avantajit dytë të thosha zhe, a i nuk ka që një përfshirë asë njërë njëtë në politike të vëndit në përfushat, dhe nuk i ka asë një borgjë, asë bandave, asë votës, jo, më falë, se ka shumë në cikë. Jo, po të gjemë, nuk i ka të durim asë kujtë, më falë, asë për të bërë në një ushtrinë ndikimit paligjshëm nga ta që shikon vërdat e thonë shikon ma vendosë të policë, nuk i ka të durim, i ka vetëm ati që i ka dhënë besimin, kryeministë. Oke, dhe në popullë, ka e cikë? Jo, jo, mimi, mimi, tani ajo është endërsie dhe e tërthortë, nuk diskutohë. Oke, dakor, do të kaloj një hapësirë publicitare, që një diska tonë për Ervin Hoxhën, për të gëndonë? Jo, të pyetja jote që do të bëhet politikë, sepse ne, u shpresoj që jo, duke marë parasysh çfarë do lloj gjëje që u tha këtu, por mos harrojmë që ne jemi në prag zgjedhjeve, kështu që kryeministrit dhe mazhërancës do i duhet dhe një ministër politik. U mua më qëllon edhe për shkak të punës që shpesh i drejtohemi ministrave të brendshëm, me pyetje konkrete për banda, për vrasje, për autor në kërkim, për njerëz që i fshihen drejtësisë, dhe gjithmonë përgjigja është pa përgjigje. Dhe ajo që vjen post për pas përgjigjes është që unë jam një post politik dhe unë nuk mund t'jap detaje. Shpresoj shumë që duke patur Ervinin si një njeri që ka punuar edhe është arsimuar për të qënë ky që është sot, nuk do të kemi më një ministër politik, po do të kemi një ministër të brëndshëm me plot kuptim në fjallës, që në fund fundet japi një përgjigje ne, ose opinionit publik në përmjet nash. Oke, publicitet.